Megjithatë, Gjigja, duke qenë se dashuria për fanellën Bardhë Blu ka qenë gjithmonë shumë e madhe nga ti, ashtu sikur se edhe ke pasur dashamirësinë e gjithë tifozëve Bardhë Blu, nëse Tirana do të kërkonte sërish një ditë që të riktheheshe, do ta bënit? Në kjo pjesë... Në një të ardhme, jo. Diçka, jo, është diçka që u përfol në media dhe edhe një anor, që nuk ishte e vërtet, por që tash sa isha te Tirana, unë kërkoja që t'ikja jashtë, të provoja aventurë të reja. Tash objektivi im nuk është të kthehem në Shqipëri. Por futbollit nuk i dihet. Nuk i dihet, futbolli është i gjatë. Mund të kesh probleme që nuk mund të duhet pa tjetër që të gjesh një ekip tjetër, edhe po nuk kisha ekipet tjera edhe ajo mundësi mund të ndodhë, por që si objektiv nuk e kam kthehem në Shqipëri, por që nëse do kthehem nuk do jem as i pari as i fundit, edhe Tirana normal që është një nga ekipet që kam bo mirë dhe normal që do ishte një nga ekipet kryesore që do mund të vazhdoja karrierë. Redon, trajneri që ju shpallët kampion i Shqipërisë me Tiranën, Orges Shej, tani është në krye të Bankinës së Kuqe. Ke ndonjë mesazh në prag të derbit për profesorin? Profesor Gesi është njëri shumë i mirë, ati ju uroj shumë fat, po vetëm derbi jo. Gjigja, për ta mbyllur. Derbi në roj të fitoj Tirana. Për ta mbyllur, ëndra më e madhe për çdo futbollist sigurisht mbetet kombëtarja shqiptare. Po me trajnerin Silvinho, ka patur komunikim me Redon Gjigja? Jo, nuk kam pas komunikim me Silvinho dhe nuk e kuptoj sepse nuk kam pas komunikim, sepse kam pas minuta dhe pa këtë vit të Karabag, nuk është se kam qenë minutat e maksimale që duhet i ketë një lojtar që t'thirret në kombëtare, se kur i ke minutat e gjitha të plota, mund bësh mirë dhe mund t'thirret në kombëtare. Ndërsa kur i ke minutat jo të plota, është normali që nuk do kesh kontakt nga dikush nga kombëtare. Me gjitha të je shumë mirë, ke gjithë kohën për para, gjithë karjerën për para, unë jam e sigur që cilësitë tua do të veçohen edhe nga trajneri Silvinho një ditë dhe të uroj shumë suksese dhe vetëm lajme të mira, Redon Gjigja. Faleminderit që ishe pjesë e A2 Sportit. Shumë faleminderit edhe ju, ishte kënaqësi.